Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulna Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa men tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahun e falenderojmë dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë dhe lutim Allahun xhallahu ala që të na jap sukses në udhëtimin ton drejt mësimit të fesë si duhet dhe sikur e lutim gjithashtu Allahun xhallahu ala që të na ruan nga çdo e keqe, devijim dhe lajthitje. Po vazhdojmë edhe sonte me lejen e Allahut të mëdhenuar me ligjëratën e dytë të serisë së re që kemi filluar, e cila kemi thënë nga një aspekt është vazhdimësi e serisë së kaluar që ka të bëjë me formimin, ndërsa nga ana tjetër është e re për shkak të tematikave që i trajton. Andaj në takimin e kaluar kemi bërë një hyrje në lidhje me adhurimet e zemrës dhe kemi përmend rëndësinë e këtyre adhurimeve, ndikimin e tyre dhe nevojën që e kemi ne si besimtar që ta ndërtojmë zemrën tonë me këto adhurime. Normalisht ndërua vëllezër, në qoftë se dëshirojmë që të përmendim edhe pika tjera që kanë të bëjnë me këtë hyrje, do të kemi çfarë të prezantojmë dhe çfarë të themi. Nga se vetëm tema e zemrave dhe adhurimeve të zemrave është një temë që kërkon seri në vetën e saj. Por duke mos dëshiruar që të zhvendosemi shumë nga temat kryesore, dëshiroj që sonte me lejen e Allahut të mëdhenuar të filloj drejt për drejt me adhurimin e parë, që duhet ta pastrojmë zemrën dhe ta bëjmë të gatshme këtë zemër që të jetë funksionale dhe ta luan rolin e saj si duhet. Normalisht dietarët islam kur kanë trajtuar adhurimet e zemrës nuk kanë ndjekur ndonjë renditje të caktuar. Do të thotë nuk ka renditje që domosdoshmërisht duhet t'i përmbahet njeriu asaj. Mirë po varësisht nga këndi që janë qas edhe pastaj kanë ndjekur renditjen e caktuar. Për shembull, fjala la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, fjala shahadetit, dëshmisë hyrjes në Islam, i ka kushtet e veta, mbi të cilat ndërtohet kjo fjalë dhe është funksionale. Andaj disa prej dietarëve kur i kanë trajtuar adhurimet e zemrës, kanë pëlqyer që fillimi i këtyre adhurimeve të jetë pikërisht nga kushtet e kësaj fjale. Prandaj ka filluar të flasin për bindjen, për vërtetësinë, sinqeritetin e kështu me radhë. Ndërsa disa dietarë tjerë kur kanë filluar të flasin për adhurimet e zemrës, i janë qasur nga këndi i ibadetit, i adhurimit, e që adhurimi ndaj Allahut Azza wa Jall ndërtohet në 3 shtylla themelore, që janë dashuria ndaj Allahut të mëdhenuar, frika ndaj tij dhe shpresa në të. Këto janë shtyllat e ibadetit. E disa të tjerë nuk kanë përfill as të parën as dytën, por kanë prezantuar në mënyrë të përgjithshme adhurimet e zemrës. Renditja që unë dëshiroj ta ndjeki është renditja e ibadetit dhe adhurimit. Andaj sonte do të fillojmë me adhurimin e zemrës, respektivisht me dashurinë ndaj Allahut të mëdhenuar, e cila padyshim se meriton që të jetë tema e parë e kësaj tematike nga shumë aspekte, e që nuk dua t'i veçoj një pikë caktuar për vetë trajtimi i kësaj teme, do të na bind se kjo është tema që duhet filluar me të. Dashuria ndaj Allahut të mëdhenuar, të nderuar vëllezër dhe motra, është një temë aq e gjerë, aq e degëzuar, saqë më të vërtetë është shumë problem ta përmbledhësh dhe ta prezantosh kështu në një ligjërat. Për shkak se në te përflihen aspekte të ndryshme. Qoftë dashuria ndaj Allahut si pjesë e besimit, qoftë dashuria ndaj Allahut si pjesë e adhurimit ndaj Allahut, apo qoftë dashuria ndaj Allahut si shtytës dhe motivues i besimtarit në kryen e adhurimeve në përgjithësi. Prandaj nga çdo kënd që e merr me trajtu dashurinë ndaj Allahut xhallahu ala, do të kesh çfarë të thua. Për shembull, në qoftë se i qasemi dashurisë ndaj Allahut të mëdhenuar nga këndi i besimit,
atje duhet të sqarojmë pastaj kufit e kësaj dashurie, kur është obligative, dashuria ndaj Allahu xhallahu ala që është e pëlqyer, pastaj kur kjo dashuri mund të kalojë në idhujtari e kur i bëhet Allahut shirk në këtë aspekt, pastaj llojet e shirkut e kështu me radhë. Gjithashtu në anën tjetër me fol për dashurinë si adhurimi i zemrës, apo përfshin edhe këtu manifestimin e kësaj dashurie, çfarë e sill këtë dashuri, pse duhet Allahun ta adojmë në kuptimin e asaj që ka bëj me zemrën e kështu me radhë. Ja munduar që të bëj një përzierje mes kësaj dhe asaj. Do të thotë që të bëjmë një përzim të përgjithshëm në lidhje me këtë temë. Prandaj e para që dua të filloj me të ka të bëjë me definicionin e kësaj vepre, e këtij adhurimi. Si e përkufizojnë dietarët dashurinë ndaj Allahut të mëdhenuar. Dietarët kanë përmendur dy mënyra të përkufizimit të këtij adhurimi. Mënyra e para që ka të bëjë me aspektin gjuhësor dhe mënyra e dytë që ka të bëjë me aspektin fetar dhe shariatik. Edhe pse mes këtyre dy mënyrave ka ndërlidhje të mëdha. Mirë po, dietari i njohur që është marrë shumë me këtë çështje dhe ka shumë libra të shkruara për këtë çështje, Ibn Qayyim al-Jauziyyi rahimahullah, përmend mbi 30 definicione që kanë të bëjnë me dashurinë ndaj Allahut të mëdhenuar. E pastaj kur i përmend gjitha këto definicione, thot asnjëra nga këto nuk është dashuria ndaj Allahut. Realisht nuk është. E cila është? Thot gjitha këto janë ato që kanë të bëjnë ose me urtësitë e kësaj dashurie, ose që kanë të bëjnë me rregullat e kësaj dashurie, ose që kanë të bëjnë me reflektimet e kësaj dashurie, manifestimet e kësaj kështu me radhë. Ndërsa thot nuk ka definicion më të mirë për dashurinë ndaj Allahut se vetë fjala dashuri. Nga se thjeshtësia e saj e bën të bukur dhe përjetimi i saj i këndshëm e bën interesant. Çdo tendencë për ta përkufizuar e dëmton. Andaj një gjë që është e hapur dhe e gjerë dhe e bukur, çdo internim të mund të kushton me kufizim, madje edhe me shëmtim. Por dyqysh duhet më abona këtij kufizimi, mos bënon kështu të përgjithshëm. Andaj më lejoni që vetëm të përmend disa kuptime gjuhësore që i sjell në vetë nësa fjala el-mahabba, që në gjuhën arabe është dashuria. El-mahabba ose hubbullah, dashuria ndaj Allahut të mëdhenuar, kjo fjalë në gjuhën arabe el-mahabba vije me shumë kuptime. Por unë dua t'i përmeni disa prej tyre që spaku ta parafraj për çfarë lloj dashurie bëhet fjalë kur flasim për dashurinë ndaj Allahut të mëdhenuar. Kuptimi i parë gjuhësor i fjalës mahabba, që ne po e përkthejmë dashuria ndaj Allahut të mëdhenuar, kuptimi i parë i kësaj gjuhësisht është qeltërsi dhe diç e bardhë pa njolla. Do të diçka sa më e qeltër që është, sa më e panjollosur që është, sa më e bardhë që është, aq më afër këtij kuptimi është. Dhe veç tash po fillojmë me kuptuar në raport me Allahun se çfarë forme po merr ky lloj adhurimi. E dyta, kanë thënë dietarët, kuptimi i dytë është një lloj epërsie dhe një lloj shfaqje e vazhdueshme që nuk fshehet kurrë. Diçka që gjithmonë duket, diçka që gjithmonë shfaqet, asnjëra nuk perëndon dhe nuk humb. Edhe për këtë lloj kuptimi përdoret shprehja mahabba, që në shariatikisht është dashuria ndaj Allahut të mëdhenuar. Diçka që gjithmonë është në epërsi dhe gjithmonë është e dukshme, e shkëlqyer, kur nuk perëndon. Kuptimi i tretë që e kanë përmendur dietarët në rrafshin gjuhësor është diçka që është e qëndrueshme dhe stabile dhe e vazhdueshme. Andaj kur dëshirohet në gjuhën arabe të përmendet diçka që është e vazhdueshme dhe e qëndrueshme, përdoret përmes kësaj shprehje që edhe fetarisht përdoret për dashurinë ndaj Allahut të mëdhenuar. Kuptimi i katërt ka të bëjë me esencën dhe bazën e çdo gjëje. Ajo çka është më e rëndësishme e një tërësie. Më e rëndësishme e një tërësie është, për shembull, nëse marrëm portokallin, apo më e rëndësishme e kësaj tërësie që është edhe lëvori jashtme edhe brendi, cila është e brendshme asaj.
Aja jashtme është kujdesi për te. Andaj çdo gjë e ka mbështjellësin dhe e ka bërthamën që është pjesa më interesante e kësaj tërësie. Prandaj kur dëshirohet në gjuhën arabe të përmendet pjesa më interesante e një tërësie, përmend me këtë shprehje që është dashuria ndaj Allahut, el-mahabba. Dhe gjithashtu prej kuptimeve është ruajtja dhe kujdesi. Andaj këtu janë 5 prej kuptimeve gjuhësore që nuk janë vetë dashuria, por Ibn Qayyim rahimullah thotë këto janë reflektimet e dashurisë ndaj Allahut të mëdhenuar. Prandaj reflektimi i dashurisë ndaj Allahut është një lloj qeltërsie, një lloj kullëshmërie, një lloj bardhësie, një lloj epërsie, apo një lloj gjithashtu shkëlqimi dhe dukshmërie vazhdueshme, një lloj stabiliteti dhe qëndrueshmërie, esenca dhe origjina dhe bërthama një tërësie dhe ruajtja dhe kujdesi. Shiko sa shumë përfshin fjala mahabba. Dhe kjo është rezumeja e kuptimeve, jo tërë kuptimet. Ndërsa në aspektin fetar, shariatik që neve na duhet tash një përkufizim, gjithashtu edhe këtu problem me përmend realisht çka është dashuria ndaj Allahut. Në kuptimin e asaj se kjo është dashuria ndaj Allahut dhe asnjë fjalë nuk mundej më shumë me shtu. Kështu problem me definu këtë adorim. Mirë po, edhe këtu dietarët e kanë bërë një përkufizim të ndërlozur në bazë të manifestimit të saj. Nga se dashuria ndaj Allahut është diçka e brendshme. Askush nuk e din. Është baza e fesë, sikur do ta përmendim. Mirë, po nuk e dim ne si duket ajo. Ajo përjetohet dhe gjithashtu është një sikur se imani. Shtohet dhe paksohet. Rritet dhe zvoglohet. Nuk është gjithmonë konstante dhe stabile. Gjithashtu dashuria që njeri e shpreh ndaj të tjerëve është disa lloje. Andaj si ta dim ne se ku është vija ndarëse mes dashurisë së njeriut ndaj Allahut dhe dashurisë së njeriut ndaj të tjerëve pas Allahut. Ku me ditë na ku është vija ndarëse? Shikoni se e kanë trajtuar dietar këtë temë. Fillimisht, dhe ndëruar, na mundem hol për dashurinë ndaj Allahut azza në kuptimin emocional apo në kuptimin, domethënë, të argumenteve që na e shtojnë dashurinë ndaj Allahut azza xal, po ju edhe na e qartësojnë me këto definicione. Ndoshta pak duket e ngarkuar, por është domosdoshme që ti kuptojmë disa gjëra për të vazhduar më lehtë pastaj matutje. Njeriu e shpreh ose ta them ndryshe. Njeriu të ndërrullazër e fiton dashurinë dhe një lloj simpatie dhe një lloj afërsie ndaj diçkafit përmes dy rrugëve. E para është aspekti emocional, e që në këtë fush aspekti logjik dhe i arsyes nuk ka shumë hise. Apo për shembull, nëse njëri don me e dasht fëmijën e tij, a duhet argumente logjike me e bind? Jo, është emocion, së në ndalë, do është edhe logjikisht ka herë, ka arsye mos me e dasht, nuk mundet pa e dasht. Apo, nga se kjo lloj dashurie përcaktohet me emocion, jo me logjikë dhe me arsye. Për shembull, dikush thotë duhet me dasht babën. Argument që duhet me dasht babën. S'ka argument, është ndjenjë e natyrshme, emocion. Nuk ka këtu ndërhyrje arsye dhe logjika. E kuptuat? Andaj ka aspekte të caktuara që njeriu e shpreh dashurinë ndaj tyre, jo për shkak të fakteve, argumenteve, jo për shkak të njohjes, po thjesht për shkak të një emocioni të brendshëm që s'ka mundësi me rezistu. Dhe mënyra e dytë është nuk ka shumë qasje emocioni. Ka qasje në këtë drejtim dhe e përcakton afërsinë dhe dashurinë aspekti logjik dhe i arsyes. E njeh e don, nuk e njeh s'u e don. Në qoftë se doja tash dashurinë ndaj Allahut azza me apo përcaktu ku i vjen, dashuria ndaj Allahut ka të bëjë me dytën, me njohjen, s'ka të bëjë me emocionet ato. Natyrshmëria dhe emocioni ka një shtytje dhe një hisje, apo po realisht e njeh këtë dashuri vetëm aspekti i njohjes apo. Prandaj të ndërrullazër këtu fillon ajo ndarja
mes dashurive të ndryshme në kësaj bote. Njeriu e don dikën, për shembull, për shkak të arsyeve të ndryshme. Për shembull, një pyetje është dashuria e natyrshme. A është e natyrshme që njeriu në rast të frikës ta don sigurinë? E natyrshme është, si tutet e don sigurinë. A është e natyrshme për njeriu në rast të urisë ta don ushqimin? E natyrshme është. Diçka që nuk është e pazar, është e natyrshme kjo punë. Gjithashtu ka dashuri që ka të bëjë me aspektet e mëshirës dhe afërsisë, sikurse është dashuria e prindit ndaj fëmijës, e fëmijës ndaj prindit e tij, e të afërmit, bashkëtarëve me vetë e kështu me radhë. Kjo është dashuria e mëshirës dhe e afërsisë. Dhe lloje të tjera të dashurisë. Gjitha këto janë dashuri ndjenja të afërsisë, por a prodhojnë këto madhërim dhe a kushtëzojnë këto lloj dashurie në nështrim? Këto është vijandarsa. Dashuria ndaj Allahut të ndërlozur është ajo që buron nga bindja dhe besimi. Apo, sikurse e kanë përcaktuar dietarët, është lloj dashurie e cila nuk i takon askujt pas Allahut të mënduar, e cila dashuri çfarë bën? Domosdoshmërisht, dashuria e cila domosdoshmërisht apo e sjell njeriu në shkallën e poruljes, në shkallën e nështrimit, apo në shkallën e një lloj varësie të vazhdueshme, në shkallën e dhënies përparësi gjithmonë para çdo gjëje në këtë botë, dhe në shkallën e adhurimit të vazhdueshëm. E që të gjitha këto nuk janë të dashuri të tjera. Ai që e don babën, dashuria ndaj babës, a sjell madhërim? Jo, s'ka madhërim, ka dashuri. Apo kur e don ti një mik tonin, kjo dashuri a nuk kupton me ndëgju krejt çka thot pa e kontestu? Ja, s'do më thon, është dashuri, por kur vije puna tek nështrimi i ka kufizime të veta. Andaj dashuria ndaj Allahu xhallahu ala dallon nga të tjerat, nga se nuk është emocion, nuk është eufori, është njohje e cila sjell pastaj në nështrim, sjell përulje, sjell madhërim dhe sjell ndjekje të pakushtëzuar të çdo gjë që vjen nga burimi i asaj që na po e dojmë. Nëse meditar dhe saj kur ki vakt i ngon mirë, e kupton thjesht çka kjo dashuri e kur kjo dashuri. Prandaj të ndërlozër dietarët kanë thënë se çdo dashuri ndaj dikujt që sjell madhërim dhe nënshtrim të pakushtëzuar prek në kufete besimit. Din pastaj me qenë dashurie shirkut, nga se edhe në dashuri ka shirk, ka idhujtari. Kur nuk është në kufet e emocionit dhe normalis, kur të i kalan pastaj në fushët e tjera që kanë bëjmë me nështrimin dhe me madhërimin. Fjala madhërim është vetë ju e njërë, s'ko me sharua. Prandaj Allahu xhalla xhelaluhu ndëgjoni çka thot për këtë çështje japtën. Në shumë ajete, në një pyetje dëgjoni Allahu çka thot. Ka se kjo më rëndësi më dhe me kuptu si ndarje për ta pas malet pastaj gjithmonë me di se ku ka të bëj me dashurinë e Allahut e ku ka të bëj me dashurinë ndaj fëmijut që kanë dinë u përzia ose për ballë tjerëve. Në një ajet në surën Tauba, në ajetin 24, Allahu xhallahu ala thot: "Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrih." Allahu xhallahu ala lidhë me këtë thot: thuaj të gjithëve, në qoftë se baballarët e juaj, në qoftë se bijtë e juaj, në qoftë se vëllezërit e juaj, në qoftë se gratë e juaja, në qoftë se familja dhe farefisi juaj, në qoftë se pasuria që keni fituar, në qoftë se tregtia që keni frikë mos po dështon, në qoftë se vendbanimet e juaj që i pëlqen ju, këto 8, a ka një diçka pas saj, ka e tjetë ati këto përfshirën.
Nëse gjitha këto për juve janë më të dashur se Allahu dhe i dërguari dhe gatishmëria juaj, apo për sakrifiku për Allah dhe pejgamberin gjithmonë, nëse këto janë më të dashura se Allahu dhe pejgamberi, fatarabbasu. Kjo është kërcënim nga Allahu xhallahu ala. Atëra pritni pra. Dhe të cilë Allah në vendim çka ka më juve. Allah ka vendimin. Andaj kjo është formë e kërcënimit. Mirë. Allahu xhallahu xhelaluhu të ndërlozë në son vend në Kur'an na obligon me i dash prind. Apo me i dash prind. Në son vend në Kur'an Allahu na obligon me i dash tjerët. Në son vend në Kur'an Allahu na obligon me u dash mes vete. Në son vend në Kur'an Allahu xhallahu ala na obligon me i rujt vendbanimet tona. Në sa vend në Kur'an Allah na obligon me rujt pasurinë tonë, mos me shkapërder dhe mos me shpërdor. Në sa vend në Kur'an, në shumë vend në Kur'an. E pse tash atë dashuri që na ka ushqyer me të për gjatë ajeteve të shumta në Kur'an, e pse tash po na kërcënon nëse na e dojmë atë? Nga se këtu ka të bëjë me dashuri tjetër, jo dashuri që ju është normale për ju vaptë. Këtu është tash diçka tjetër. Te bini shembull konkret. Allahu po thotë, nuk ka pengesë me e dasht tregtin, nuk ka pengesë me e dasht pasurin, nuk ka pengesë me e dasht vendbanimin tënë, s'ka pengesë, nuk ka pengesë me e dasht babën tënë, nonën tënë, gruan tënë, dhe fëmijën tënë, është obligative, s'ka pengesë. E kur bëhet pengesë? Bëhet pengesë kur këto gjëra bëhen shkaktare që ta refuzosh thirrjen e Allahut të mënduar. Kjo problem pastaj. Se kush të ka bë dashuria atë. Kur dikush më shumë e don pasurinë se zakatin. Apo Allah ja ka 100%, i ka thonë 97.5 është e jotja. 2.5 duhesh me dhon zakat, apo ai në këto 2.5 që aty i kontestohet dashurinë ndaj Allahut xhallahu ne jap apo. Te 2.5 apo Allahu ja ka sprovu dashurinë. Dashurinë ndaj Allahut nuk na ka pru Allahu më sprovu ku te 97.5. Te 2.5. Edhe që tu në si në gjendje, që se 2.5 mi dhëmë për parësi, fjallës e Allahut, para kujtës tënde, e ku është imani jëtë pra? Allahu Gjelle Gjelalu nuk ka kërkuar për neve, sikur që ka kërkuar nga Ibrahim e lësa me e therë djallën e ti. Apo? Që me e shpejt dashurin. S'ka kërku për neve kështot, jo. Nga se do të ishë sprovë. Nuk e ka pru Allahu Gjelle Uala sprovën e dashurin e ti në këtë mejdan. Therë të këqyre e pedën. Jo kështu. Mirë pa dhe jo që vrapimi pas fëmijëve tjetë shkaktar që një me hub fejnë e ti. Edhe kjo së është e kërkuar. Andaj, sa kërkuat për balë se begatije që Allah t'i ka dhonë të fëmijëve, tjetë për Allah në sa për ty, i bjenë që është dikur sikur se me konë 2.5 atë. Edhe këtu, te koha për punë, ti ka e pa Allah 24 orë. 24 orë ti ka e punë. Në kuadrë 24 orëve, e ka kërkuar një kohë caktuar që ti të falë namaz, apo? Në qofë se e këqyrim, nuk i bena 2.5% nga koha që ta kepë, nga 100% ishë 24 orë, apëtër. Sprovën se e adënë Allah në nuk e dënë Allah, nuk e ka pru në 24 orë, kështë sa e më rëndësikja. E ka pru në 2.5% që aty të ka thonë, nëse dhe që tu i e për parësi, gjithë shkavit, para si një përgjë Allahot, atëre, kjo a jep me kuptu se dashuria është inexistent, nuk e dënë Allah në gjele gjele luha. Pra nuk është çështja që të shkatrohen të gjitha këto, nga se qëto janë që në afrojnë tek Allahu. Kush në ka jep pasunin? Allahu. Kush në ka jep familjen? Allahu. Qështë ta jep? Thëtë, unë për të prishe. Sa është kjo kuptimi kësaj absolutisht? Por Allahu kërkon që në çdo gjë që ta ka jep, është një hise, është një fush, është një dimenzion ku fërkohet dashuria e ndaj Allahut dhe pangopsia jote përballë begatisë. E pangopsin se ka lip Allah me e thy me 50-50, po me 97.5 apo del bol bungi, 2.5 kalzë që si e të lakmu 97 shënë, subhanallah. 24 orë ti ka ep, flaj, pi, lëviz, jetoj jetën tonë, puna, apo? Në 24 orë po kërkan për te 5 kohë me i falë, apëton. Ska kërku e këtë kondër tënë, para më nënë të shkun koha e lirë, për gjëmë, për ushqim, për argëtime tjera, të shkon koha e namazit. E koha e kundër të shkon koha e namaz. A kish me pas Allahu drejt me kërku këtë për neve? Po, pa tjetër.
A do të ishte edhe kjo një çmim që e meriton dashurinë ndaj Allahut? Po vallahi. Për shembull, në qoftë se Allahu kish më thonë, nga tërësia e pasurisë që e keni, nga tërësia e pasurisë që e keni, 97.5 është e Allahut, 2.5 është e juvja. Në qoftë se dëshironi me e pagu çmimin e dashurisë ndaj Allahut xhallahu ala, a do të ishte 97.5 e pasurisë tonë, 97.5 e kohës tonë, 97.5 e krejt çka kemi, a do të ishte çmim i mjaftueshëm për me tregu Allahu që po e dojmë, apo shumë shtrejt na ka shti Zoti me pagu? A është shtrejt a lirë? Jo 97.5, po 100% me dhon besimtar për Allahun xhallahu ala, me fitu dashurinë e Allahut dhe falën e tij është lirë. Nga se prap kthehet te ti aja. Çka i duhet Allahut dashnia jote apo? Nuk i duhet. Ti e fiton përsëri. Por prap Allahu xhallahu ala e din kush je, ai të ka kriju, e din se mi 2.5 me quë edhe një më shumë, bajegi shumë njerëz binë apo. E ka ditë Allahu ku me e do vinë apo. E ka ditë edhe një namaz që sa falen njerëz 5 vakte. Këshire se ku është hesapi apo. Veç edhe një namaz më shumë farz me kon mas jacie, bajegi i shumë përgjysmua apo hala apo. Ka ditë Allahu ku me e do vinë. Prandaj çto vijat ndarse janë ato ku prek dashuria ndaj Allahut xhallahu xhelalu. Çto e ka lypaj? Se ka lyp ato 97 shat japë. Atje e ka lyp për diçka tjetër. Po kjo që po flasëm është me i kallëzu se unë Allahun e du. Qysh ato Allah e don Allahun tim pasuni. Për shembull, kjo pasunia jam përpara që kjo mëne. Apo qysh ti kallëzon se e don Allahun më shumë se pasunin? Me çka? Me 2.5. Subhanallah. 97.5 ti e shfrytëzon 2.5 e jap për Allahun, Allahu thotë kjo është se ti s'pija për parësi pasunisë ndaj mirë, po pija për parësi Allahun dhe pasunisë atë. Subhanallah. Ti flan Allah e dashur, çela yatsia në ora 6:30. Pe 6:30 kur fol yatsia, kidet me flajt. Pa fol yatsin s'bën me flajt. Si 6:30 bëhet kidet me flajt apo. Sabahu në 5:30, apo domthon dikon afër 19 orë. Allahu po thot flaj. 19 orë. Flaj. Tash pse ti rrim për çefet tuaja vonosh në xhum, to Allahu s'ka thonë rri. Ti pi që tash mos me flajt. Ti rrim 5:30 lejatën. Ka thonë 5:30, çau një 10 minuta falu për mua, kallzo që po më don më shumë se gjumin apo. Subhanallah. 19 saat janë ngjit gjum të flajt, çau një 10 minuta kallzo që po më don më shumë se këta 19 saat apo. Ku ke paksi marrveshja apo? Kush të ofron kështu apo? Edhe e pranon me 10 minuta e pranon mi kallzu se më shumë ndon mua se gjumin apo. Para më të shkon e kundërt apo. Ana që kjo është Allahu thotë, nëse edhe që tu bini të rabbesu, atër pritni vallahi. Atër vaj halli për juve. Atër kjo është kërcënim. Prandaj Allahu xhallahu xhelalu, domethënë, nga rob të tij ka kërkuar një dashuri që nuk ka të bëjë me ato dashuritë e tjera. Është diçka speciale, e posaçme. Që thash prodhon një farlloj respekti, madhrimi ndaj Allahut të mëdhenuar, prodhon një farlloj në nështrimit të pakushtzuar, dashnia nga Allahu të xhelafën. Çka do që të vjen këta, a ki nevojë me e provu? Për shembull, do ne me kuptu, Allahu xhallahu ala ka ndaluar nisen haram me ka bo. Na po kem qef me bo atë haram, po pe provojmë një herë në një vjet si eksperiment. Tek shumë nëse një më kaq po largohem. A pranon dashuria ndaj Allahut me aprovu Allahut produktet? Ja, s'pranon. A pranon dashuria çdo kujt tjetër më aprovu? Pranon. Nona e bën gjellën, e provon të shvolla pas ke bëhet mirë, po mua s'po pëlqen. A e rrezikon kjo dashuri ndaj Allahut ndaj nonës? Ja. Të ku mirë kupton nona shumë drejt, s'po takona. Apo ta blen dikush një tesht mirë, Allahu s'po po sa stili jam. Apo a rrezikon kjo dashuri? Ja, se rrezikon dashurin. Apo se produkti çdo kujt provohet. Ama Allahu më aprovu produktin i arab, po s'është ja me kjo. Po s'po ndojshë prapë. Zguxon me I thon s'po m'pëlqen. A ka njëjtë sikur të tjerëve? Dallon shumë aftë. S'është e njëjtë aftë. Andaj nuk ka shtir me I dallu aftë. Nuk ka let me I përzi aftë. Veç njëri I përzin kur ti pshillën shumë punë, se është e qartë. Kur duhet me dashur Allahun, sa duhet me dashur, sa këto, shumë në vijat e qartë aftë. Prandaj dashuria ndaj Allahut është dashuri e pakushzuar. Është dashuri e cila padyshim sjell një falë madhrimi për ballat që e don.
një farloj respekti, nënshtrimi, ndjekje dhe pasimi, që nuk ja kushton askuj tjetër pas Allahut te bareke ve teala. Prandaj Ibn Qayyim rahimullah thot se njohja e këtyre ndarjeve, cilave ndarjeve të dashurisë që ka të bëjë me njerëzit dhe krijesat dhe dashurisë që ka të bëjë me Allahun, njohja kësaj vjen ndarse, thot është shumë e nevojshme nga se shumë njerëz kanë deviju për shkak mos njohjes së kësaj ndarje. Kanë deviju për shkak se nuk e njohin këtë ndarje. Prandaj nuk është vështirë me njoft të ndërrohet këtë ndarje. Prandaj dietarët islam thash e kam përmend këtë ndoshta për kufizime në mënyra të ndryshme, por prezantimi që e bëra shpresoj të jetë i qartë për ta kuptuar se çka i bën me dashur Allahun e mëndum. Tjetra që dua të përmend në kuadër të kësaj teme ka të bëjë me pozitën e kësaj dashurie dhe rolin e saj në jetën tonë atë. Nëse dashuria të ndërlozur ndaj Allahut të mënduar është shumë e rëndësishme, edhe është baza e fesë. Ajo është lëvizje i të gjitha adhurimeve të tjera. Por veç ajo vetveti nuk mjafton. Pra ka njerëz që janë mjaftuar me dashurinë ndaj Allahut xhallahu unë e du Zotin atë. Dashuria nuk ka prodhu në shtrim, nuk ka prodhu frikë respekt, nuk ka prodhu mbështetjen Allahut xhallahu ala, nuk ka prodhu adhurime të tjera, padyshim se këtu kemi keq kuptim me rolin e dashurisë në jetën e besimtarit. Dashuria ndaj Allahut xhallahu ala nuk është një përjetim i këndshëm që njëri ngushëllohet me to kur ketë lojën atë. Apo njerëz zakonisht dinë mu ngushëllu kur ketë lojën, thotë, "Hamna që kam Zotin atë." E para se me lonë tjetë nuk thejke që shtopëtën. Apo, po kër e ka braktis, filoni, fisteku, e puna, e shoshnia, kër e ka gjithë vetë cërtë, i mashtrume, i trathume, hamle që e kemë Allahun aftën. Apo, e aske që kjellë hamle dhe ma për para, andaj, kjo dashuri që vije, si pasoj një emocioni, euforie caktuar, nuk është kemi aftushme. Nuk është kjo dashuri ndaj Allahut që ne për kërkojmë. Ajo e ka një rol të këbesimtari. Andaj dashuria ndaj Allahut nuk e ka rolin e ngushëllimit, nuk e ka rolin e zavendësimit, kur e hub këtë dashni, zavendëson me Allahun. Nuk e ka rolin e plotësimit, nuk po do njerëz sa duhet, ata po dojnë po jo sa duhet, sa ti po ke nevojë e plotësohesh me Allahun. S'ka kësi rol atë. Dashuria ndaj Allahut xhallahu ala e ka një rol këtë tjetër. Cili është ky roli që ka dashuria ndaj Allahut xhallahu ala? Roli i saj është i përkufizuar në 3 fusha, sikur se ka thënë dietarët. Roli i dashurisë ka 3 fusha. I ka 3 role i ka dashuria ndaj Allahut xhallahu ala tek ne. Sa është funksionale në këto 3 dimensione, aq është prezente dhe aq është kualitative. Sa nuk është efikase dhe funksionale, atëra ose është për ngushëllim, ose është për plotësim, ose është rezervë. Kur të më duhet, e inkuadroj dashurinë ndaj Allahut xhallahu ala, s'm duhet. Nuk është rezervë dashuria ndaj Allahut xhallahu ala, ajo është bazë, ajo është esencë, pa të zbohet. Pa gjithë shka bëhet, ama pa të zbohet, nuk ka iman, nuk ka besim ai që nuk e don Allahu xhallahu ala. E çfarë roli ka për këtë dashni? Pasi e kuptuam dallimet, çfarë roli ka? Edhe tek roli e kuptojmë që komplet dallon për dashnive të tjera. Ato dashni të tjera se kanë këtë rol ato. Roli i parë të ndërlozur është dashuria ndaj Allahu xhallahu ala kur është kualitative, kur është e kuptuar si duhet, kur është në nivelin e duhur, sikurse do t'i përmendim pika që e shtojnë këtë dashuri dhe e sillin këtë dashuri, kur është si duhet, roli i saj i parë është të largon çdo hamendje, të lufton çdo vezvese, të lufton çdo dilemë, çdo dyshim, çdo epsh i cili qëndron mes teje dhe mes respektimit të kërkesës atij që ti po e don atë. Mes teje edhe mes kërkesave të Allahut ka një hapësinë. Është një hapësirë e caktuar, apo? Në atë hapësinë nuk ta merr mendja sa rebeli është atë. Nuk ta merr mendja apo sa kriminali është. Nuk ta merr mendja se sa punohet më të madhe me shkput lidhjen mes dëgjimit edhe zbatimit atë. Nga se, për shembull, me kuptu tash më drejt për çfarë po flasëm.
krejt që ke ndëgju që o mirë me bo, a ke bo? Jo, se ke bo, apëton. A ja ke njësë mu falë me i herë, si e ke marrë vesh, qa namazit dhe obligim që ke... Ja, ma vojnë e ke njësë, apëton. A i ke lonë do punë, si e ke marrë që është keqë, me i herë e ke lonë, me i herë? Ja, ka qenë një, apo, një largësi me saj. Në atë largësi, kur t'jen dëgjën se du me bo këtë punë, mes dëgjimit edhe kohës së zbatimit, është një hapësirë. E në këtë hapësirë punojnë bandat e shejtanit apëtën. Me këput, me hamendje, ka kohë, apo hani mirë kjo, po pak ma vonë, do t'a bëj, apo po mirë kjo, po më pengon këto, vinë dilema, vinë dyshime, mos po më thojnë, mos po më flasin, lloj çështje vinë. Pi ka vinë këto? Këto janë ato punte kësaj bandës së shejtanit apo që me ndërpre funksionimin e dëgjimit që të shndrohet në zbatim. E cila është kundër tash kësajna, se këtu tash punon një fuqi me të smbraps nga ato të mira që i keniti që është e mirë. Tash të duhesh më revanshu me çka? Ka thonë lemat me dashni atë. Kur Allahun e don, as nuk nin hamendje mu, as vezvese, ai thot, s'nin njëri atë. A nuk nin kur gjë atë. Ka pa njëri për shkakun kur e don dikon, a më e don shumë. Edhe vin me vol keq për ta. Ati duket që pe livdojnë atë. Çfarë më thot? Absolutisht, ama kur e don hakikat. Jo që është atë që është po duam ka herë apo me një fjalë e disha vallahi ne po apo çuçi e disha që sovet e një po e don një fjalë vetë diku ta ndroj atë. Çfarë dashnia kjo atë? E këtu e që s'ka dashnia atë. Kur është dashnia sinqert e fuqishme apo sa mendet kur atë. Çfarë dush thuaj atë? Le të vjen shejtani me 1000 hamendje, me të hamend për namaz absolutisht apo veç atë ashtu bindem atë për atë. Apo me arë shejtani me të hamend se për shembull nuk është mirë më largu ti ketë pi punëve të këqija apo. Ne i do se të gjinin aty apo, na? Hamendën njerëzit. Çka është ajo që gjitha këto hamendje vezvese i smbraps edhe e lën rrugën e lirë mes dëgjimit dhe zbatimit dashnia ndaj Allahut azh. Wallahi kur e don, s'ka më hamendje, as priton, as lodhesh, as nuk duket që po të bën keq. Këtë bokia duket që u kënaqe. Pa njerëz din çfarë shkolle kanë ardhur me këtë dashuri ndaj Allahut xhallahu në këtë aspekt kanë thonë në qoftë se njëri në xhenet që shto kënaqet, që po kënaqem na, bëj i mirë ka ti hapta. Që është më ku ka po në dunja më kënaqë Allah, ditë për ditë apo nim zë, apo nim keq, apo tot kjo, apo na veçin atu mërzit në dunja. Ka do që se kam pasi shtot. Unë si kum zatet ata, po e kum lexu për ta. Apo kanë thonë me kon xhenet që shto, bëj i mirë ka. Çu është bre që shto? Apo çu shto me kon xhenet që po në dunja? Jo Allah se na po presë më mirë inshallah se për çështo lodhje, vështirësi, domosdoshmë probleme në jetë që ka njëri. Ndërsa ata i kanë të i kalu gjitha këtu, jo që si kanë pas ata, jo i kanë pas ata, apo, po dashuria ndaj Allahu xhallahu ala ua ka omëlsu gjitha këtu. Prandaj roli i dytë i dashurisë krahas luftimit të hamendjes, smbrapjes së cytjeve dhe vezveseve të shejtanit, krahasoj e ka dhe një rol tjetër. Ai është ëmbëlsimi i adhurimit optan. I bën adhurime të ëmbla. A keni namaz për shembull, ose a gjithë kush për neve ka hongër ëmbëlsinë aftën. Ja din, me thonë dikuj për shembull, është një ushqim, kam një baklav, qysh me të kalzu tash, i amëll është, po tash me të kalzu qa është amëll, apo, që të taj, po e kom provu, qaja pra, si të te kom provu, me njëre kejtë spjegimit bim poshtë, apo, qysh kemi kalzu dikuj qka është amëll, nuk spjeguat i amëlli, provuat, apo, e paramenda për shembull njerëzit kanë tregu se ëmbëlsira më e ëmbël në botë që e kanë përjetuar, në herë që e kanë ndi ëmbëlsinë e saj është kur e kanë vendosur kokën sejdë ata. A të vjen ëmbël kur e çet kokën sejdë? Të vjen mirë ndoshta, pushon ama për ëmbël inshallah
Inshallah dikush është të përjetuar afton, po ka thonë që është amël. Ka thonë që është bajag i mirë. Madje ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Wa ju'ilat qurratu 'aini fi s-salah." Qurratul 'ain në gjuhën arabe është një lloj kënaqësie dhe preje shpirtërore, që nga kënaqësia e madhe apo dhe pretimi i këndshëm edhe lot rrjedhin afton. A keni tu ka një pikëzimi? Po. Që ta ka thonë dietarët, lot e pikëllimit janë të nxehta, apo se dalin nga brendia e mërzisë, që është prekje e shejtanit, apo e shejtani është i zjarrit, prandaj ku të prekaj e nxen ujit e lotit kur del nga pikëllimi dhe mërzia afton. Ndërsa freskia o pejzoti që ata loti i gëzimit është i freskët, nuk është sikurse loti i pikëllimit afton. Andaj ka thonë pejgamberi që kënaqësia e madhe që dikush kampi saj, mu namaz mu ka bo afton. Allah ila a ke kajt nërë pikëzimi që erdhë koha namazit? Ama pikëzimi të madhe që kja dashnia e bën këtë mund. Qysh e kanë bo, dashnia, e kanë da shumë ju ngëzu. Shumë thjeshtë afton. Dashuria i lehtëson, i ëmbëlson, jo i lehtëson. Se lehtësimi është tjetër shkollë. I ëmbëlson të gjitha adhurimet e tjera afton. Madje edhe në rastet e vuajtjes, apo ajo është më mirë se ai që tu kënaq. Dhe e treta, roli i dashurisë ndaj Allahut xhallahu cili është në roli i saj cili është sprovat e kësaj jete, apo dhe sfidat e saj me i bot lehta të i kalueshme aftë. Ka shumë në jetën e kësaj bote vallahi sprova aftë. Nuk është çudi që dashuria apo sprovat me i lehtësua aftë. E ke pa njëri kur don diçka, punon kundër vetes tij aftë. Për hir dashurisë aftë. Janë lloj-lloj që është lloj-lloj të dashurisë. Disa janë të mira, disa janë shkatërruese, por kur njëri don nuk i kqyr pengesat. Kur njëri don nuk e kqyr çmimin. Apo kur njëri don nuk e kqyr lodhin, ama veç kur don. Kur nuk don, fal me kons lëviz aftë. Andaj dietarët kanë thënë, çdo gjë në jetën e kësaj bote e lëviz dashuria. Kur çfarë Allah ka folën, kur don të kënaq, kur s'don badihava, të rjekë me çka dush, s'don. Dashuria është ajo që e lëviz. Andaj edhe në jetën e kësaj bote, ajo që e sjell sabrin, ajo që e sjell mbështetjen në Allahun xhallahu ala, ajo që e sjell shpresë se ku mbo mirë, ajo gjitha është dashuria ndaj Allahut të mënduar apo. Veç kjo. Çka I ka bëu sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, gjitha ato vështirësi me I përjetu në Mekë, në Medinë, e gjitha ato sakrifica me I bë, pse? Për çfarë arsye? Pse e kanë dashur ata? E kanë dashur Allahun xhallahu ala dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Andaj kur e kanë zënë rob Kurajsh të Mekës Khubejbin radhiyallahu anhu, edhe kanë gjyku me e varë, me myt, me ekzekutu. I kanë thonë, a kësha pas qef me konë vend të e qef Muhammed a.s. është parnaj, është largë, s'ka pas të tëre me e përqu, 500 km largë ka pas, kur s'ja qenë lajmin. Në është ta kësh mujt me përdur pak, si lej lajke, me thonë, vëllaj që e murën qafaj, në këna për prune e I fanjeri, apo, ka mujt me bodi qka aty për atyne. Ka thonë, jo, aj me konë këto, po thonë në ti ma pru këtë me qitë, se kësha dapi me jam. Qka I ka e pejgamberit këtu e njerë që ka të shumë me dashtë Allah, qka ju ka e? Qka ju ka e Muhammed Asam ashab veti që ka të shumë ka qenë gjendje me ngu Allah, qka ju ka e? Kur gjë për kësaj bote, pos dashnisë. Ato qka është kryesorja. Andaj kur e kanë dasht, këtë let I kanë pas të emëzën. Roli I dashurisë ndaj Allahut xhallahu ala të nëllëzër është, roli I saj është të këput hamendjet, të smbrapë sytë dhe vezveset, të ëmbëlson dhe lehtëson adhurimet, dhe të na jap fuqi dhe energji për të kalimin e sprovave dhe sfidave të kësaj bote. Në qoftë se kemi dashuri ndaj Allahut xhallahu ala, duhet ta ketë këtë rol. Prandaj sikurse si kanë fillim, dashuria ndaj Allahut xhallahu ala nuk është e prekshme kështu me pa. Apo nuk përkufizohet, se është më e madhe se çdo përkufizim. E atër çka bëhet me to? Ajo përjetohet
dhe reflekton dhe manifestohet. Për hetimin e saj mund njëri mi u pështill. Allahun e sa e di e du Allahun. Jo më çfarë normal s'ka njëri në botë që nuk e don Allahun xhallahu ala. Mirë po Allahu xhallahu ala ka bërë provime të caktuara që në bazë të tyre manifestohet dhe njihet për së afërmi dashuria ndaj Allahut të mënduar. Andaj të ndrozër dashuria fillimisht ka rol të rëndësishëm në jetën e kësaj bote. Dhe roli i saj thash është i shtrirë në 3 dimensione të rëndësishme të kësaj jete. Dhe gjithashtu ajo që e prezanton rëndësinë e dashurisë ndaj Allahut xhallahu ala është se ajo është shtylla e fesë. Pa ta nuk qëndron feja, nuk ka islam, nuk ka fe pa dashurinë ndaj Allahut xhallahu ala. A mundesh me kon punëtor me një firmë po nuk e don drejtorin? Mundet me kon. A mundesh me kon xhamat në xhami po nuk e don mezinin as hoxhën? Mund fal Allahu akbar, falesh. A mund me kon? A mundesh me kon në fesë me njëri po s'e don, të karahis Allah, po nuk e don? A mund me kon? Ban. Për shembull, anulohet mbiemri dikujt pse nuk e don tjetër që ka çat mbiemrin, nuk anulohet. Gjithçka mund të funksionon përveç fesë. Nuk ka mundësi muslimani tjetë musliman e me thonë që unë e besoj në Allahun, po nuk e du Allah, që me votër po, a bën kështu? Ja s'ka kështu. Nuk ka adhurim pa dashni, e pa mund shmasht. Pse atëherë dashuria ndaj Allahut xhallahu ala është shtylla e fesë? E para, kanë thonë dietarët të ndërlozur, është shtylla e fesë për shkak se dashuria ndaj Allahut të mënduar është ajo që e bart njeriu dhe e motivon dhe e shtyen me i kry obligimet. Pse? Fillimisht dashuria ndaj Allahut nënkupton dashurinë ndaj shpërblimit që ai e jep. Dashuria ndaj shpërblimit që Allah i jep është dashuri shumë e madhe, me e dashur xhenetin, me e dashur takimin me Allahun, me e dashur shikimin e fytyrën e Allahut. Këto janë punë mëdha. Këto janë motive të hatashme të mëdha. Shikojmë çfarë ka thënë dietarët për këtë çështje. Se na nganjëherë nuk e përdorim shumë ose nuk e kemi shumë aktiv dashurinë ndaj shpërblimit. Po ti je aktive, a din so punë ndrejtën në kësaj bote atë. Ademi alayhis kur është kriju, ku ka qenë? Në xhenet. A u fund xhenet. Në rregull, ka boni aty një shkelje caktuar e ka nxjerr Allah për xhenetin. Po e ka po xhenetin Allah. Kur oron tokaj, apo ai këtë përmallimi i tij, këtë mallëngjimi i tij, këtë mendje di ka qenë te xheneti. Edhe bijtë vet i ka duku çashtu. Andaj thot Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kur e kanë pyet sa kohë mas Ademit alayhis salam ka pas desa uar Nuhi alayhis salam. Nuhi sa më është i dërguar i pari i Allahut mas Ademit alayhis salam. E Nuhi sa më është dërguar kur është shfaq mëkati, shirku, idhujtaria, kur njerëzit janë larguar nga adhurimi i Allahut xhallahu ala, Allah e ka dërguar Nuhin alayhis salam për me i kthy në rrugën e Zotit. Sa ka pas mes Ademit dhe Nuhit alayhis salam, e kanë pyetur Ibn Abbasin. Ibn Abbasi nuk e din. Po a e kanë dëgjuar pejgamberin asom që ka thonë çfarë diçka? Ka thonë Ibn Abbasi, mes Ademit alayhis salam edhe Nuhit alayhis salam ka pas sa? Ka pas 10 shekuj. Para mendoni 1000 vjet ka pas besim të pastër. E pse ka gjgat pa i bo Allah gjuna të madh? Ato do gjuna i kanë bo, po jo gjuna të mëdha sikur sa shirku. Ulemat ka thënë fuqia e xhenit i ka marrë ata, 1000 vjet i ka marrë. Kur u zbeja ja, ka filluar me shkullën në Allah ta xhelal. Andaj fuqia e dashurisë për xhenet, haron njëri këtë Allah. Dashuria për shpëlimin e Allah xhallahu ala e motivon. Dashuria për të shpëtuar zjarri i xhenemit apo. Është e fortë kjo, nuk ka bashkë thjesht. Për këtë arsye, kjo dashuri përballë këtyre gjërave që i përmenda e bën dashurinë ndaj Allahut shtyllë të fesë dhe motivuesin kryesor për adhurime. E dyta që ulemat e kanë përmendur është pse dashuria ndaj Allahut është shtylla e fesë. Nga se të ndërlozër dietarët i kanë përmendur 9 kategori të dashurisë. E para, e dyta, e treta, e katërta, e pesta, e gjashta, e shtata, e teta, e nënta. Kulmi i dashurisë. Në çdo aspekt. A e dini si quhet kulmi i dashurisë?
quhet ibade. Adhurim afton. Do gjithsesi i bën kur njeri arrin në shkallën e adhurimit ndaj dikujt, i bën që veç dashnia ka quhet atje se të diçka s'ka që aty patin ata. Ajo që bart në shkallët e adhurimit është dashuria ndaj Allahut të mënduar afton. Për këtë arsye është shtyllë e fesë. Dhe e treta është ajo që e bën shtyllë të fesë dhe të rëndësishme për çdo vepër dashurinë është se kusht për të pranu një vepër tek Allahu, kush është? Ajo në dy kushte. Sinqeriteti edhe pasimi me njek Muhammedin s.a.s. Kush na ka mësuar që të farzë aty që ka 4 recate? Ku e mësuam na këtë? Po Muhammedi na ka thonë, po na zonë me pasu Muhammedin s.a.s. Na ta zonë mi fal ka 2 se tash na mand zonë, atë kanë pas vakt, s'kan pas fabrika, s'kan pas punë, kanë pas vakt ka 4 më fal, na ka 2 të na më fal, a ban? S'bano du të me njek, se s'pranohet atësia me 2 recate, mos 4 me kon. Çka të bën me kon i sinqert për Allahun? Kur gjë më shumë se dashnia për ta. Pse njerëzit nuk janë të sinqert? Pse i dojnë njerëzit me i livdu ata? Për këtë. Pse njerëzit bëjnë punë për tjerë? Pse kanë dëshirë përfitime të ndryshme. Që njëri si ka këto vezvese, këto bakteri dhe mikroba të shejtanit, si ka njeri, i ka mposht me dashurinë e Allahu xhallahu ala, kjo mposhtje që u ka bërë këtyre virusave dashuria, i hap rrugën e shëndetshme sinqeritetit. Edhe vepra s'ka çfarë po pranu. Nga dashuria për Allahun është dashuria për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Andaj për këtë arsye dashuria është baza e fesë, pa të nuk ka asnjë vepër. Çdo vepër e cila të ndërlozur dhe motra nuk është e ngjyrosur me dashuri, nuk qëndron, madje as nuk pranohet, nuk mund të vazhdon, nuk ka kuptim. Për dashuria ndaj Allahut xhallahu ala është shtylla e fesë dhe baza e çdo vepre, nëse ne e kuptojmë drejt. Dhe më lëni për fund ti përmend 2 gjëra tjera nga se kam met material tjetër që patjetër duhet të vazhdojmë në ligjëratën e ardhshme që të flasim për këtë temë të madhe, por dua ta përfundoj me një pyetje të madhe, që shpresoj të jetë edhe hyrje e ligjëratës së ardhshme me lejen e Allahut të mënduar. Ne e kuptuam çka i bie me dashur Allahun dhe ndarja mes kësaj dashurie dhe të tjerave. E kuptuam edhe rolin e saj, e kuptuam edhe nevojën dhe rëndësinë e saj për ballë dhe karshi ibadeteve dhe punëve tjera. E kuptuam çdo sana. Mirë. Po një punë që këna kryo, aja është, e pse duhet që ka shumë me dashur Allahun ato? Dashuria e cila këtë punë i ka. Unë thash, asnjë dashuri tjetër nuk ka mundësi me pasë rolin e kësaj funksioni. S'ka mundësi. Nuk ka mundësi. Para dashuria ndaj Allahut xhallahu ala. E pse? Me pyet dikon pse do të më dash Allahun, po Allahun do të më dash. E dim se do të më dash, mirë e kiti. Po pse? Kjo nuk është pse e kontestimit. Jo. Kjo është pse e përforcimit dhe e qartësimit dhe e bindjes. Kjo pse që të rële ka. Veç dy sene mi pas parasysh, është e mjaftueshme me dashur Allahun xhallahu ala. E para, çka them atje tek dashuria apo emocionet dhe arsyes dhe logjikës, ku bën pjesë dashuria ndaj Allahut xhallahu ala? Tek njohja. Pse duhet me dashur Allahun? Për shkak të qenjes së tij, të përkryer dhe të plot, për shkak të emrave të bukur që i ka, për shkak të cilësive përkryer dhe të plota që i ka. Kanë thonë dietarët, kush e njeh Allahun nuk ka mundësi mos me dashur. Tregom një lutem nëse e njihni Allahun me emrin Ar-Rahman, i gjithëmshirshëm. Dhe lexon se sa është i mëshirshëm, dhe sa ka mëshiruar, dhe si mëshiron, dhe sa kanë përfituar njerëz nga mëshira e tij. Edhe në fund e lexon ligjëratën për emrin Ar-Rahman. Në fund këtë Zot që e ka këtë emër dhe i ka këtu cilësi, e don? Patjetër, nuk vendosti masën e imoptën. Apo nuk vendosti mo. Gjykon logjika jote dhe arsyeja jote që domosdoshmë duhet me dashur to. Ta imponon. Ai që një Allahun si El Kerim, bujar, që bujaria e tij ka përfshirë gjitha aspekt edhe tjetës tonë të njerëzimit, edhe gjitha krizave tjera. A ka mundësi mos me dashur?
Andaj sa më shumë të një, vallahi më shumë e dënë atë. Andaj Allahun e dojmë për shkak të njohjes që kemi për të. Njohjes që nënkupton njohjen e emrave të tij. Ta njohim Allahun azza wa jall, që ta dojmë. Nuk kena mundësi me e dashur nëse nuk e njohim atë. Për këtë arsye edhe rruga kryesore që na shpihet tek dashuria e Allahut, e pastaj tek gjitha ato që përmend dhe shumë që kena më i përmend, udhkryqi i tërë është njohja e Allahut. Aty përcaktohet ka kimë shku. E njohë shkon udhës drejt. Nuk e njohë, fatkeqësisht përfundon atje ku nuk duhet. Prandaj në vëllazër, po duam të thonë se ai që e njeh Allahun, njohje me emrat e tij dhe të bukur. Dhe si pasojë e kësaj njohje, e don Allahun e mënduar, ky njeri nuk ka mundësi asnjëherë më i bë dëm as vetvetes së tij, e nuk ka mundësi me i bë dëm as kërkujt tjetër. Nga se dashuria ndaj Allahut xhallahu ala e mëson si mu sjell, e mëson ku duhet me kon këtë kohë në atë kohë, e mëson me kë duhet me nejt, e mëson çka duhet me fol, gjithë e mëson dashuria ndaj Allahut xhallahu ala. Kur vjen si pasojë e njohjes dhe si pasojë e ngopjes së arsyes logjikës, ndërsa kur zhveshë dashuria ndaj Allahut nga njohja dhe kalon në anën e emocioneve dhe euforisë, atëherë din me kon shumë e keq atë. Ata dhe me në kohë shumë e keqa. Prandaj edhe fraksioni i parë që ka dalë në Islam dhe prej ma të dëmshmëve që ma shumë dhe ka dëmtu këtë fe dhe musliman, pejgamberi s.a.s. nuk u ka mohu dashnin dhe Allah të zëgjel. Apo nuk u ka mohu dashurin. E që i ka quatur pejgamberi s.a.s. për Khawarijët, ata që kanë vra musliman, e kanë dirë gjak, kanë vra sahabe. Pse e kanë bu këtë problem? Jo për shkak të gjunave që kanë bu, jo. Pejgamberi më ka thonë, këta bojnë ibadet ma shumë se jo. Sahabëve i ka thonë, për ibadeta, për saftëpara, këta së shëranin kur. E që i ka pru saftëpara Allah? U rejtën dhe Allah ta? Jo, dashuria i ka pru. Po dashuria e euforive dhe emocioneve, jo e njohjes, ta këshin njoft, së këshin bo kësi pun kur apë. Andaj nuk përdojnë me e dasht Allahun me eufori, as me emocione, por me bindje dhe njohje. Si kurse e ka dasht Muhammedi s.a.s. Kush e ka dasht Allahun mas shumëti? Muhammedi s.a.s. Kush e ka njoft Allahun mas miri? Muhammedi s.a.s. Kush është më i dobishmi për njerëzimin? Muhammedi s.a.s. Këtë në matematikat njëra, s'ka ku qënë kalkulimi kërkun, po së to. Pse ka qenë ka që dobishëm? Pse ka qenë ka që mëshirshëm? Pse ka qenë ka që bujar, ka që bëmirë? Pse ka qenë? Dhe pse ka njoft Allahun dhe e ka dasht Allahun. Andaj, jo me e dasht Allah njohje euforike, që vërshën si kurse lumi pa pend, por njohje kontrolluar dhe menagjuar mirë me dituri, e cila e mbush zemrën në mënyrë të menagjuar si duhet, zemrën të me dashurin dhe Allah të mënur. E pastaj çdo sen është ndryshe pastaj. Për këtë arsye duhet Allah me dasht, për shkak të emrave që i ka, dhe për shkak të cilësive që i ka, dhe për shkak të veprave dhe punëve të urta që Allah i ka. Domosdoshmërisht, logjika dhe arsyeja të shpihen me e dashur Allahu xhallahu xhelaluhu. Dhe e dyta, pse duhet Allahu me e dashur? Unë ku po pse duhet Allahu me e dashur, nuk po them që ju keni shybe, po ju bindni unë. Jo, po ju tregoj se ka duhet me i fol vetes për me shtu këtë dashni dhe me rregullu këtë dashuri dhe me sistemu si duhet këtë dashuri. Mos më të shka përderdhur, mos më lënë të vërshuar, mos më lënë të pa kontrolluar, por të jetë dashuri si duhet. Sikur se ka qenë dashuria e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për Allahun te bareke ve taala. Dhe shkaku i dytë që duhet gjithmonë ta meditojmë është ai nuk është jashtë parës, por e kanë dhënë dietarët se pak më marak e kemi qitaftën. Na si kresën e dop, na kena marak kush na bë mirë atë. Apo a keni pa edhe fëmiu i don krejt, po kush din edhe natë mosh din këmë dash më shumë atë. Dhe njëri është i tillë, kush i bën mirë dan? E kush të ka bën mirë më shumë se Allahu xhalla xhelaluhu? Kush të ka bën mirë? Njëri e don nonën pse? Pse e ka bërë non mu i mbarka atë. Apo ajo ka qenë normalisht nona është nonë, e nuk kontestot roli i saj, po e don njëri. Pse? Pse ka pas për ty konsiderat ka bartë nën mu i ditë. Pastaj të ka ushqy, pastaj. Mirë, kur kthesh një hap para nonës, apo kush është atje aftën?
Kush ja ka mundësu nonës me të pas atje? Kush të ka zhvillu në barkun e nonës, të ka begatu me sy, me vesh, në formë më të bukur të ka kriju, e kush të? Ja, këtë nonës e ka bua, asë nuk din belaptën. Wallahi mja pa dhonë nonëzit për ditë ka i organ, më në qëre që kështë bubregu, jep, po këta ka shqitë në kryo, nuk din ku ka venin, nuk din, po s'din ku ka venin, pi dashnisët, që të mdu këtë ma mire dhe, pi dashnisët. Nërsa Allahu Gjalla Gjelaluhu, shiko këtë kriju, gjithë sen vend vetë, a nuk të ka bo mirë? Hala pa arnë këtë botë, hala kur askush s'ka mundësi me të bo mirë, Allahu Gjalla ka fillu me të bo mirë bajgi shumë apëtën. Kur i dalën këtë botë, kush të ka bo mirë? Thot dikush, po, nonëm ka dhonë qëmsht, e kush ja kryej qëmshtin? Allahu Azza Gjalla. Po mbi gjitha, kush të mësoj ty që duhet qëmsht me pije jo uja, apëtën? Kush të ka mësua, apëtën? Allahu Gjalla wa ala, apëtën. Sikur se kemë përmendë, dhe kjo duhet me milione herë më përmendë. Wallahi, krejt pedagogët, edhe sociologët, dhe krejt psikologët e botës më mbledhë. Apo, me ullë fosh një pasaritë mi thonë, qëra, ti janë këtë botë, këtu do të më hongër me pikë të shkapa djava, apëtën. Fëmijës mi kalzu. Edhe ti mirë sën hanë një herë, se s'ki dhamë, as ta banë lukë, theve. As bukë sën hanë, ti duesh jaranë tomën me pikë. Qështu mi kalzu ati? A thëtë mija, Allah është për blevë se më pështut? S'mervesh Allah. S'kuptan, kush e kam su që vetë qumë shti krymë punë, kush? Qaj që duesh me dash, gjithë, kur mas me haru, apën. Qaj të kam su, apën. Qaj të ka jep jetë, apën. Apo? Kush të kam su me marë frimë? Kush të kam su? A të ka nejtë nona dhe baba të krytë me këqyrë më spanal, me jo, merë, a? Jo, Allah, të kanë lonë që aty të fletë dhe kanë krytë, ka më ashtu punë në tonë, kanë lonë po flenë mirë, të kanë marë vesh që je gjallë kur ke kajtë, kur i ke lypë. E në konë kur ke flajt, kur kush së konë me ty, kush o kujdes për ty. Allahu Gjalla Gjellalu. Unë së një përmeni, sot mira i ne ka i buapëtën. Wallahi, kur së një përmeni? Sa i vetë ka thonë, in te uddu ni'met Allahi, la të hësuha. Në që dërimi nëmru, s'muni, nuk muni kur, absolutisht. Mirët Allah të kur s'muni, apën. Po spaku mundohu që përmes përkujtimit të këtyre të mirave dhe bamirësive të vazhdueshme që Allahu Gjallahu Ala i ka bën ndaj teje, mundohu me e thith dashurin për te në basë të kësaj bamirësia. Mundohu, njohja e Allahut dhe njohja e begative të Allahut, apo janë arsyeja kryesore pse duhet Allahun me e dalu nga gjithë tjerë dhe veçantë ato me e dashur krahas të tjera. Nga se askush nuk duhet si aj. Pse? Nga se askush nuk është sikur se aj. Lejse kemi thlihi shej. Askush nuk është sikur se aj. Përderisa askush nuk është sikur se aj, askush nuk duhet të duhet sikur se atë. Dhe përderisa askush nuk të ka bo mirë sikur se aj, nësë po muhojmë tjerë të ka bo mirë. Jo, të ka bo mirë. Po kur kush të ka bo mirë sa Allahu dhe si Allahu, andaj përderisa begatia ti dhe bamirësia ti për balteja është e veçantë, a nuk duhet me konë edhe dashuria ndaj tij e veçantë, a nuk duhet me konë? Pa dyshim se po. Dashuria e cila përsëri po e them me të pa përfundoj, nuk është sikur të tjerat. Është dashuri e madhërimit, e respektit, e nënshtrimit, e përuljes dhe e pranimit të pakushtëzuar çka do që të vijë prej tij, pa eksperiment dhe pa prova, apo nënshtrim i plot, nga se ajo çka vijë prej tij gjithsesi është në dobinë tonë dhe është në të mirën tonë. Këtë na mëson veç dashuria ndaj Allahut të madhruar. Të ndërlojnë këtë temë është e gjerë, u mundua me i përmjet disa pika në këtë ligjëratë të sotshme, por pa tjetër kanë metë edhe pika të tjera që me lejen e Allahut të mënduar do t'i shtjellojmë edhe në takimin e ardhshëm. Deri atëherë Allahu në lutë që Allahut na i mbush zemrat me dashurinë ndaj tij. Allahu na mëson që ajt na do neve dhe ne ta dojmë atë. Dhe Allahu na mëson që ta dojmë njëri tjetrin për hir të tij dhe t'i dojmë veprat që Allahu i don. Allahu ju dashur deri takimin e ardhshëm. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.